dans la nuque, il y a tout le monde. Mais je me fais savoir un petit, mais... Por si t'i kujtja lanë, si t'i lanë e bjë nana. Shirat e vjeshtë se gjetën në çadër këtë grua që i ka rënë barra e madhe të kujdesit për dy djemt me probleme të shëndetit mendor e fizik. Lanë është, ka vujtë shumë, i herë më ka zonë makina. Të shtë shkën greshi, bjë nana, erdhë me depresion, ka i zetë sa vjetë, nana e qaj për ditë me latë. A i kap fajken, kap gjitha, mu qam fajk, mu pre, edhe tjetëri ka një me probleme të halë të vjeta. Që bëjtë sa pënon? Këmbët nuk e mbajnë, flutura zelën pas natës me shi e furtun. Ajo vuan nga disa smundje kronike, ndërsa kam betur e dëmtuar në këmbë nga tërmeti. Qa dhe lekë si kam marri, kam bëhë këtë dilache. Si jam zërëm tërmet, shika ma ime e rësës, ka ma ime dhe për e ku përfundo. Dimi erë, fillet dimi, si të da përfërët e nga, si të kalim. Pikës parepe dhe mëram, kam net me siklet masës, kam bëllë se e sekund. E të ngejt, bile, të ngejt, se të shmili ujti mrena, hiku dora mreç, se s'muta më ngejt. E o zarrova, e o bravo, bona ma kejtë si jesh. Familja nga fshati Mazhe Madhe fushkrujës jeton me paratë pensionit të invaliditetit, por, si që nga tregon flutura, ato nuk mjaftojnë as për ilaçe. Nuk bahen të smun me 250 milek vjetëra. 64 vjeçaria nuk dëshiron të shpërngulet tek banesat kolektive që po ndërtohen në Bubq. Ma du shpajnë që do, se unë nuk kam kushkoj, djali im që nuk spol, që nuk ban gjithë ditën, që kush do shqecin e vetë, që kush do të qimin e vetë. E qëtë nënë, ja dra, e këto këmë shi, ja drenë si e më thohë. Gjithë shfara jo kërkon në shërindërtimi i kësaj shtëpije që kam betur gërmad nga tërmeti 26 nëntori të vitit të kaluar. E plogësht, e mundur nga halet, apelon për ndihmë përmes mikrofonit në Report TV. Zot i rujt, o zot kush qoft, e kush më nëpër që nënë, e i rujt zot i shala, e më një mofshin qikë, mofshin dorë më zemër për i nënë. Me dy djemë të smonë, njën i 20 vjetë të 37. Nënë në njënë me përbetë, plakë në mi shpa hiqë dhe me në bëjnë i punë, sa me haka në me njënë, po të sa me silizion e ku qënë që. Ti mbutëm saptimet.